إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فلندريمي تكون الله سبحانه وتعالى Ate falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet dhe selamet tona i adërgojmë dashurit ton Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, familjes ti, shokve ti dhe gjithë atyre që e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër nderuar, jemi dëshmitar të gjithë të asaj e cila ndodhë në një pjesë të botës islame, në një prej vendeve të shenjta të muslimanve, ku disa prej njerëzve her pas here mendojnë, supozojnë edhe thonë, e fundi çka na intereson neve, çka bëhet në ato vende. Ne kemi vendin ton dhe e kemi popullin ton, e kemi gjuhën ton dhe e kemi kombin ton. Çdo popull e ka problemin, përgjegjësin dhe dertin e vet. Neve nuk na intereson një gjë e tillë. Ai i cili i thot të fjal, ai ka problem me islamin e vet, ai ka problem me imanin e vet, ai ende nuk e ka kuptuar islamin si duhet, ende nuk e ka kuptuar fjalën e Allahut Azza wa Jall, i cili tha në Kur'an, innamal mu'minuna ikhwa, vërtet muslimanët, vërtet besimtarët janë vëllezër të njëri tjetrit. Ai ende nuk e ka kuptuar fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili tha muslimanët janë si një trup. Nëse një pjesë e trupit ka sëmundje, ka dhimbje, i gjithë trupi nuk është rahat, i gjithë trupi nuk është i qetë. Ai ende nuk e ka kuptuar fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili tha muslimanët janë si një ndërtesë, janë të shtrënguar, e mbajnë njëra tjetërën dhe i bashkëj gishtat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kështu janë muslimanët, e forcojnë dhe e mbajnë njëri tjetërin. E nuk ka musliman të vërtet, nuk ka musliman të sinqert, nuk ka musliman real i cili e sheh gjendjen dhe nuk mërzitet dhe nuk pikllohet dhe nuk i dhëmb zemra se çfarë bëhet me muslimanët e një vendi, e sidomos një vendi të shenjtë, të atyre muslimanve dhe gjithë muslimanve në mbar botën. Në një vend të shenjtë ku është një xhami e shenjtë me vlerë dhe me rëndësi të madhe për të gjithë neve, për ndryshe xhamia e dytë e ndërtuar mbi sipërfaqen e tokës e quajtur Mesjidul Aqsa, xhamia e largët, por derisa Qabeja në Mekke ishte xhamia e afërt, e quajtën këtë xhami Mesjidul Aqsa, xhamia e largët, e cila ishte larg Mekkes së bekuar. E pyetën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe than, ja Rasulallah, cila xhami është ndërtue para mbi sipërfaqen e tokës?
tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e para është ndërtuar Qabeja e Bekuar. Xhamia e parë mbi rruzullin tokësor është Qabeja. Pastaj tha ja Rasulullah, pastaj tha Mesgjidul Aksaja. Than ja Rasulullah, sa ka ndërmjet atyre, sa kohë prej ndërtimit të Qabes deri në ndërtimin e Mesgjidul Aksas? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, 40 vite është ndërtuar Qabja, pas 40 viteve është ndërtuar Mesgjidul Aksaja, këtë xhami të cilën e lavdroj Allahu Azza wa Jall dhe e përmendi në Kur'an duke than, Subhanalladhi asra bi abdihi lejlen min el mesgjidil harami ila el mesgjidil aksa alladhi barakna haule. I lartë madhëruar është Allahu Azza wa Jall, i cili e udhtoj robin e ti pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e udhtoj natën prej Mesgjidul Haramit, prej Qabes deri në Mesgjidul Aqsa, alladhi barakna haula, të cilën ne e bekuam përreth saj. Mesgjidul Aqsaja dhe vendi përreth saj është i bekuar dhe i lavdruar nga Allahu Azza wa Jall. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në natën e Isras dhe Mi'rajit udhëtoj me burakun e ti prej në Mekke, prej në Qabe deri në Mesgjidul Aqsa. Në Mesgjidul Aqsa, në vendin e njohur ku edhe pejgamberët maherët i kishin lidh kafshët e tyre, aty e lidhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam burakun e ti. Prej në Mesgjidul Aqsa u ngrit në qiell Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, foli direkt me Allahun Azza wa Jall, e mori dhurat për këtë umet, namazin, ibadetin e madh që duhet ta realizojnë besimtarët, duke zbrit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i takoj në përqiej edhe disa pejgamber të tjerë. E kur zbriti në tokë, zbritën edhe gjithë pejgamberët tjerë dhe hinë në Mesgjidul Aqsa, ku imami i gjithë pejgamberve në këtë xhami të bekuar ishte Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i cili pastaj nga Mesgjidul Aqsaja u kthye edhe njëherë në Mekke me këtë udhtim të madh, me këtë mrekulli të madhe dhe me këtë dhurat të madhe për umetin e ti. U falen muslimanët, u fal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Mekke, duke qenë kibleja e ti Mesgjidul Aqsaja. Kibleja e pare muslimanve është Mesgjidul Aqsaja. U dhëtoj, bani hijret në Medine dhe u fal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bashkë me sahabët në drejtim të kibles së parë të tyre, Mesgjidul Aqsaja. Afërsisht 16 apo 17 muaj u falën besimtarët në drejtim të Mesgjidul Aqsas, e pastaj Allahu Azza wa Jall urdhëroi edhe tha, fawalli wajhaka shatral Mesgjidil Haram, tash e tutje drejtohu ti kah Mesgjidul Harami, drejtohu tash kah Qabja e Bekuar. Prej asaj kohe deri sot dhe deri në kiamet, muslimanët falen në drejtim të kibles së tyre, në drejtim të Qabes. Mirë po pa haruar kiblen e parë të muslimanve, e cila është Mesgjidul Aqsaja. Sahabet një ditë prej ditëve diskutonin në mezvete, deri sa e pytën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, than ja Rasulullah, në cilën xhami ka shpërblim më të madh namazi? Në xhamin tënde në Medinë, në xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo në Mesgjidul Aqsa, ku është namazi më me vlerë?
ku ka namazi ma shumë shpërblim. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një namaz në xhamin time është më me vlerë, ka më shumë shpërblim se 4 namaze në Mesgjidul Aksa. Në hadithin tjetër, një namaz në xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka shpërblim sa 1000 namaze në xhamia tjera, që nën kupton një namaz në Mesgjidul Aksa ka shpërblim sa 250 namaze në xhamia tjera. Ky është shpërblimi i madh i namazit i cili falet në këtë xhami të bekuar. Një namaz në Mesgjidul Aksa sa 250 namaze në xhamia tjera. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la tushaddu rihal illa ila 3 masajid. Nuk lejohet udhtimi me qëllim ibadeti me shpresë se ka shpërblim më të madh për vetë se në 3 xhamia. Mos mendo që nëse shkon në ndonjë xhami ka sevap më të madh. Për çfarë arsye? Sa aty afër është një tyrbe, apo sa aty afër është një varr, apo sa aty është varros filan eulijaja. E kështu me radhë, nuk ka asnjë lloj shpërblimi më të madh. Gjitha xhamiat e kanë shpërblimin e njëjtë. Përveç 3 xhamia, mbi gjithë si përfaqen e tokës, vetëm 3 xhamia dalojnë dhe kanë shpërblim më të madh. Dhe ato janë Qabja e Shenjtë, xhamia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Medinë, dhe Mesgjidul Aksaja në Kudz, të cilat kanë shpërblim të veçantë. Në këtë vend të bekuar jetuan shumë prej pejgamberve, duke qenë Ibrahimi alayhi salam, Luti alayhi salam, Davudi alayhi salam, Sulejmani alayhi salam, e kështu me radhë, derisa Sulejmani alayhi salam e luti Allahun azza wa jall me 3 gjëra. Tha: o Zot, më jep gjykim i cili është i pajtuar me gjykimin tënd. O Zot, më jep pushtet, që pushtet aq të madh nuk do të ketë askush pas meje. O Zot, bane këtë xhami, ai i cili hyn në këtë xhami edhe falet, të del nga kjo xhami i falul prej gjunaheve. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu azza wa jall i apranoi 2 të parat Sulejmanit alaihi salam, i dha gjykim të drejtë dhe i dha pushtet të madh. E shpresojmë që Allahu t'i a ketë pranuar edhe të tretën. Ai i cili hin edhe falet në Mesgjidul Aksa, Allahu ta fal dhe ta pastron prej gjunaheve të ti. Pra ky vend i bekuar, ky vend i dalluar, ky vend i shenjtë, ku në te jetojnë muslimanët me mira vite, e që në shekullin e fundit u shpërngullën një popull i caktuar, i ndihmuar nga fuqitë mdhaja botërore, u shpërngullën nga vendet të ndryshme, duke filluar nga Gjermania, e Rumania, e Polonia, e Rusia, e vendet tjera, dhe u tubuan në vendin e muslimanve për të formuar dhe për të kriju një shtet të tyre, i cili prej asaj kohe deri në këtë kohë nuk sjelli përvetse trazira, përvetse fatkeqësi të mëdha, përvetse gjakderdhje, e që nuk mbetet të flasim për atë të cilin e sheh sot çdo musliman dhe e sheh mbar bota, se çka bëhet me njerëzit e pafajshëm dhe me besimtarët e ndershëm, nga ata të cilët Allahu i përmendi në Kur'an, nga ata të cilët than: inna Allahe faqirun wa nahnu aghnia. Than: Allahu është i varfër e ne jemi të pasur.
nga ata të cilët than jedullahi mëglule, than dora Allahut është shtrënguar, nga ata të cilët than u e kalet il jehudu Uzeirun ibnullah, ata të cilët than Uzeiri është djali i Allahut, nga ata të cilët e logaritën vedveten dhe than nahnu ebnaullahi wa ahibba'u, na jemi fëmijët e Allahut dhe na jemi dashurit e Allahut, ai i cili e llogarit veten i veçantë, popull i zgjedhur, për të cilët popujt tjerë janë sikur kafshët, për të cilët popujt tjerë nuk kanë asnjë lloj vlere, ata njerëz të cilët ishin vrasësit e pejgamberve të Allahut azza wa xal. Mos u habit kur ti shohësh ata që vrasin gra dhe vrasin fëmijë dhe vrasin pleq dhe vrasin njerëz të pafajshëm pa asnjë lloj mëshire. Ky popull, ai i cili e mbyt një pejgamber të Allahut, çka mund të pritet më shumë pas atij populli, ndërsa muslimanët e pafajshëm në ato vende kërkojnë ndihmë, edhe presin ndihmë, mirë po nuk kanë ndihmë nga askush. Por çfarë arsye? Për shkak të përçarjeve të muslimanëve në vende të ndryshme, për shkak të politikave të ndryshme botërore, muslimanët nuk janë në gjendje që ta zgjatin dorën e tyre, qoftë edhe për bukë, qoftë edhe për ujë, qoftë edhe për barna, ndaj ati populli. E ne e lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu muslimanve në ato vende të ju ndihmon. Allahu ti ndihmon fëmijët ati vendi, gratë ati vendi, pleshtë ati vendi, ata të cilët janë të lënduar e të plagosur, Allahu ti shëron. Ata të cilët janë të vdekur, Allahu si shahid të i pranon. Muslimanët në ato vende dhe në çdo vend, Allahu ti ndihmon. Zulumqarët Allahu me zvete ti shkatron. Lusim Allahun Azza wa Jall, muslimant kudo që janë, Allahu ti ndihmon. Gjendjen e tyre Allahu ta lehtëson. Të varfërit tan Allahu ti pasuron. Të sëmurët tan Allahu ti shëron. Të vdekurit tan Allahu ti mëshiron. Lusim Allahun Azza wa Jall prej dënimit të gjehennemit të nashpëton, në gjennetul firdaus të نباشكون آمين. والحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.